Investimet e bashkisë Elbasanit janë shtrirë kudo, ku përjashtim nuk bën as infrastruktura sportive. Së fundmi po ndërhyet në kompleksin Shefqet Lamqa, ku do të bëhet edhe ndërrimi i tapetit në një nga fushat sportive, për t'i dhënë mundësinë të gjitha ekipeve të stërviten në kushte dinjitoze. Teksa shpreh mirënjohje për të gjithë punonjësit që janë marrë gjatë kësaj periudhe me rivitalizimin e objekteve sportive në qytet, si edhe firmën që po merret me ndërhyrjet në këtë kompleks. Drejtori i sporteve në Bashkinë e Elbasanit Tartin Kovaçi zbulon për televizionin Skapa më shumë detaje nga këto punime. Kam filluar me rikonstruksionin e fushës bazë që ka qenë ajo që ka prit edhe pret shumë fëmijë të vegjël që janë perspektiva të ardhmes futbollit të Elbasanit. Aty është një investim shumë i madh që po bëhet. Rikonstruksioni i fushës ka tapetin që është nga Federata e Futbollit. Dhe pjesa tjetër është përsipër nga investimet e Bashkisë së Elbasanit, drenazhimeve e shumë gjëra tjera teknike që ka fusha. Kovaçi ndalet edhe tek benefitet që po merr qyteti i Elbasanit nga ndërhyrjet në infrastrukturën sportive. Teksa në muajin korrik do të mirëpres kampionatin evropian për të rinë në basketbol, një event historik ky për qytetin dhe jo vetëm. Kam filluar edhe konstruksioni i gjithë pjesës tjetër të pallatit të sportit, sepse ne përgatitemi për një aktivitet shumë të madh. Që për herë të parë edhe në Shqipëri. Ne do të marrë organizojmë në Korrik kampionatin e basketbollit U18 në rang Europe. Do të thonë kampionati evropian i trive të basketbollit do të bëhet në Elbasan dhe kjo është ngjarje jashtëzakonisht e madhe edhe për qytetin, por edhe për sport. Pa mbështetjen e kryebashkiakut Gledian Llatja, të gjitha këto investime nuk do të realizoheshin. Në një kohë që edhe rezultatet parë në cilësinë sportive kanë nisur të duken. Rezultatet e futbollit tashmë dihen. Rikonstruksionet dhe organizimet e ekipeve të lojrave me dorë edhe ekipeve të tjera që përfaqësojnë klubin e shumë sporteve kanë ardhur me cilësi shumë më të larta se çka kanë qenë. Ne kemi një plan të mirë të menduar bashkë me kryetarin e bashkisë. Është iniciativë shumë e mirë dhe rezultatet janë të pashmangshme dhe po vijnë gradualisht. Po vijnë mbi bazën e këtij projekti që është menduar shumë mirë. Një lojtar i rangut profesionist nuk mund të stërvitet pa një mbështetje financiare që nuk na mungon tashmë nga Bashkia e Elbasanit dhe duhet ta falenderoj kryetarin e bashkisë për këtë iniciativë që ka marrë. Dhe pjesa tjetër është ajo që është kryesorja, ku po stërvitet. Por gjatë viteve të fundit në qytetin e Elbasanit sporti ka marrë një tjetër hov, me rezultatet që po shihen jo vetëm në ekipin e futbollit, por tek të gjitha disiplinat sportive. Infrastruktura në kushte bashkohore ka bërë që gjithnjë më shumë të rinj të merren me sport.